Hello, Rama. Mi se arată prap. Se arată me kamirën. Dhe luemi dhe vazhdojmë Scorn. Luin Scorn. Që ja nisëm. Apo Shqip Scorn. Dhe bëjtëm një vend që ishte si dojmë puzzle. Nuk e kuptonim bashkë se çfarë do të vazhdojmë, se si ta bojmë atë gjë, si ngecëm pak, thomi kështu. Continue. Pa. Mirë po, e di pe ku do të vazhdojmë. Nuk e di si do të bojmë, po e di ku. Ha. Yes! E doni! E di në këtë kohë nuk është mirë 23, 56, 12, 00, apo 0000. Koha është mezi natës. Kishe do punë, edhe s'kish qatë bëjt, është pa tjetër ti më barojnë në zyrë. Edhe një kështu. Okej, neve ishim këtu. A e mba një mend këtë? A da, nga bu. Si ashtu dhe të vazhdojmë me këta. Nuk duke me këtu. Atje, këta pjesat, ata se. Ata. Mësi tash për kërë, dhe shiri tash. Do të mba një mend, se pe këtu ja nisëm nga. Okej, do të shkoj këta, okej, da, me një dëshidët. Ne duhet ta marrim atë njërën, dhe thot, aja, kjo, a shqivni, këtë, duhet ta qojmë, rollo, këtu nuk shkojnë, a shqivni, ta qojmë atë. Si dhe të bëjmë atë gjë, asë unë nuk e di. Po ta qojmë edhe një mandi, këtë njërën që është e veçantë këtu. Zdimon gjë këtë është, se shu këtu e zonë është. A, dalë po, edhe këtë e kemi ne. A, shef, kjo është bullshit. Bullshit që nuk po në shu. Wait, wait. Të zbërë nuk shumë, ne. Dyja këtë të qoshi duhet t'i qesin të qyshme. I'm not sure how. Esh pak e disturbing. Na lalën. Kjo kërë është. Në do me këtë dhe të punoj t'i qyshme. Çantı.
Cheese în toctene de gene, pe prop. Ta bëjmë load game-a. Se më ndoshta më të lajë të ishte. Si që kishim save të se sa kështu të shi. Se... Ok, maybe. Budale. Ok, potash. Dalo, këta t'i qojmë. A këtë dhe qojmë po është fare. Și si te avem cât Beza, bă, nă, ce lume ești. Crazy. Crazy shit. Crazy shit, come on. Para mirë, gjithëm një riddle, një gjëgjëzë. Okej, man. Okej, man. Yes. Dalo, ku ishte da gjenë që më fru? Pëngua mi gjenë e basa, kështë dalo këto, i bijen. Lëviz në la njërë ju, a shqip një, hauli. Zduket, a, okej, pra, fërsisht. Stil brejse të shqip, liftin, këtu e kishtë në vëdhet? Këtu t'i kundi që vërë. Wow, verisi. Kushe shkja grua? Gruja ime? No. Where the heck? Ah, s-a îngatroa și tu. Bă, nu. Ia, gine. Ia! Colabe de iște. Ha! Ok. Așa, scășcă de graia. Ah.
kështu. Sa po i tregoja grues që mës më prej si letja fuzi gjumi sepse une më pas punës më duhet ta shue addiktin tem me loja, me gaming. A e kuptoni? A e kuptoni? Si alien duke diçka, ha, çfarë bëre? Skor, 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 ajo tallë ka skor. Is this Scornish? Skor, skor, skor. Okej, e po tash do të thotë që këto shinat e çojnë dikun, ta çojnë nga shkonkë. Ky shkon këtu, por mundet do jo, këtu smundet. Dar të ecë kështu, të ecë kështu, të ecë kështu. Këtu s'ka, a këtu do mundet, ndoshta. Këtu ose kishte edhe më linja. Po do thotë që do t'ym në mes aty te kulla. Po këtu është kot fare. Këtu as nuk ka nevojë të hyj, se po shoh që mund të bëjmë diçka me kjaloshin. Unë siç po e njoh këtë lojë, siç deri tash që çfarë po shohim, kaq makabër që është, do të diçysh të bëjmë me ata, ta bëjmë si kjo, si këtë të tjerë këto. Ja marrim energjinë diçysh. Si në Matrix. Si në Matrix. Okej, okay, kjo është njëra mundësi, ha? Këtu. Çfarë mund të kjo bëjë? Diçysh. E kapëm do sa ja këtu apo kush e ka bësh. Tjetra mënyrë ishte, do të shkojmë edhe një për jashtë këtu, ose në këtë rreth këtu brenda. Shinat. Rruga e shinave të trenit apo të sigur tren, ta zonë tren. E qojnë edhe Këtu, yes, here. Fërë pas për ishe. Këtu. E këtu bërin bërinën. Këtu s'ka gjë, këtu s'ka gjë, shina ta la po hecin. Këtu. E kjo ishte, qëfar ishte kjo? me të bizit me këta si thon kësaj pre si thon më ose ose si thon diçysh që prit një diçysh që pritën. Okej, frame-it i pas kemi pak problem siç po e shoh për streaming. Okej, do të ta godis kët por jo tash kur të vazhdojmë me rondën tjetër pak më ngadalë. Do të thotë, ne do të këthemi prap të shkëdar. Kështë rrugë këto. Dalim edhe një herë të ej. Këtu, këtu, dilet, po. Dhe të shikë këtë shinën do të agodisim jërë sefte. Do të hypim të lartë. Let's go, my friend. Ka për këtë loj syrin, ku ishte mërë, këta. Okej. Dhe duhet... këtë që një të avati, kësho. Kjo është mirë, kjo është mirë... Ka këta, kaq. Mirë, mirë. Regull. Po nuk e di ajnë që zonë dhe mirë, kjo është nuk është mirë shumë. Dale, një sekundë prapë. Një sekundë është
Kad džedu tako disim, ne, ok, će zoom 500 minuta, da bojim njeni stop špet štučati go disk to frame, to se... That's not good. Ok, in që zimin të ndalojmë, do thot që të vazhdojmë me një në basë kësaj, po ju qeni në YouTube, mos hikni prapë, hetni me një.